Do të shkojmë në këtë moment me një zhvillim nga Kosova, bëhet fjalë pikërisht për djalin e presidentit të Serbisë Aleksandar Vuçiç, Danilo, i cili gjendet në Graçanicë në festën e Vidovdanit ditën e sotme. Këto janë edhe pamjet që vijnë nga momenti i festës që është duke u zhvilluar atje. Danilo Vuçiç është parë duke u përshëndetur me serbët e tjerë që janë duke marrë pjesë kështu në këtë manifestim. Për ta rikujtuar, ai ka veshur bluzë me mbishkrimin Dorëzimi nuk është opsion. Është një lloj thirrje kjo edhe për të gjithë qytetarët serb, të cilët janë përfshirë në tensionet mes Kosovës dhe vendit tyre. Serbët sot janë duke festuar Vidovdanin në Graçanicë, ndërsa disa qindra qytetarë serb janë mbledhur tashmë në manastirin e Graçanicës dhe kjo është fotoja e djalit të presidentit të Serbisë Aleksandar Vuçiç, Danilo Vuçiç, i njohur edhe për lidhjet e tij me grupe të ndryshme kriminale në Serbi. Ndërkohë, kryesisht mendoj që të ketë bëjë pikërisht me klanin Belivuk, një emër goxha i njohur i një grupi në Serbi, të cilët mendoj që janë edhe përfshirë në fakt në tensione që janë zhvilluar së fundmin në veriun e Kosovës pas problematikave në komunat me shumicë serbe. Në këtë momente, për ta analizuar më tej të gjithë të panoramë që na ofrohet në këtë momente, do të lidhem me kolegun Shkëlqim Ajdinin nga Syrinë e Kosovës. Përshëndetje Shkëlqim. Përshëndetje. Atëherë çfarë detaje kemi lidhje me këtë manifestim që është duke u zhvilluar ditën e sotme dhe si po lexohet ndoshta pjesëmarrja e djalit presidentit Vuçiç atje? Po, sot siç e dini në Kosovë, saksisht në Graçanicë, serbët po festojnë festën e quajtur Vidovdan, e cila tradicionalisht festohet në vendin e quajtur Gazimestan këtu në Kosovë, mirë po si vjet për shkaq të sigurisë e manastirit Djalit në bashkëpunim me ndërkombëtarët në Kosovë, kanë marrë vendim që kjo fest, dhe më thonë festimi i kësaj feste të bartet në kishën e Graçanicës këtu afër Prishtinës, në hyrje të Prishtinës. Dhe deri tash sa po raportojmë ne, dhe sa po flasim, nuk shënohet ndonjë incident përveç pjesëmarrjes së djalit të presidentit Vuçiç, i cili ishte provokim i hapur ndaj Kosovës, duke thënë se Dorëzimi nuk është opsion. Mendoj se ardhja e djalit të Vuçiç është pikërisht me urdhër të tij, pra me urdhër të presidentit Vuçiç, i cili në pamundësi dhe i pafuqishëm për t'i përballuar situatës në kuptimin e presionit ndërkombëtar dhe në kuptimin e mos pasjes mundësi të reagimit ndaj presionit që po bëhet nga ana e Kosovës me arrestimet dhe me gjithë këtë menaxhim situatës që po e bën kryeministri Kurti dhe institucionet e Kosovës në veri. Atëherë Vuçiç mendoj se zgjedhë një taktikë klasike serbe për të përdorur të tjerët, në këtë rast djalin e tij, për të çuar një mesazh provokues për Kosovën dhe këto për gjithë. E qartë. A ka patur ende ndonjë reagim nga ana e palës politike kosovare sa i përket kësaj indicie ndoshta që ka dhënë vetë djali i Vuçiç? Të drejtën deri tash që po flasim nuk pash ndonjë reagim sepse edhe ky lajm i pjesëmarrës së djalit Vuçiç ishte i minutave të fundit. Por besoj dhe jam i sigurt se do të ketë reagime të ndryshme, sepse thash kjo nuk është vetëm një thjeshtësi që është djali i Vuçiç, por unë mendoj që është porosi direkte e presidentit serb që i cili siç thash edhe më lart në pamundësi për të bërë ball gjithë këtij presioni, ai po mundohet nëpërmjet këtyre lojrave që tashmë janë të njohura në politikën serbe që të çojë mesazh dhe provokim në Kosovë. Pikërisht në ditën edhe kur edhe ata festojnë një festë e cila do të thotë është e ndërtuar në një histori të rrejme dhe as më keq në një ditë në festë kur kosovarët festojnë festën e Kurban Bayram. E qartë. Do doja të dija pak Shkëlqim nëse kemi të bëjmë ndoshta me një mundësi për të patur edhe një rritje të tensionave. Duhet të rregojmë se edhe ditën e djeshme në fakt ka patur një incident në Mitrovicë, e cila është komentuar gjatë nga pala kosovare. Po, siç po shihet, domethënë prej ditës kur kanë filluar tensionet në veri, disa ditë po janë më të tensionuara, disa ditë po janë më të qeta. Por zakonisht tensionet po vijnë nga ana e serbëve, ndërsa institucionet e Kosovës përveç arrestimeve që po i bëjnë ndaj kriminalëve, të cilët janë të identifikuar, të cilët kanë marrë pjesë në dhunën e ushtruar, qoftë ndaj ushtarëve të forit, qoftë ndaj policëve të Kosovës, qoftë ndaj mediave, gazetarëve kosovarë, të cilët kanë shkuar atje për të raportuar për gjendjen që po ndodh në komunat veriore,
nuk mund të themi që nga ana e Kosovës po nxitet ndonjë tension ose ndonjë provokim. Gjithmonë serbët domethënë protestojnë pas çdo arrestimi, duke i quajtur çdo arrestim që bëjnë institucionet e Kosovës duke i quajtur provokim nga ana e tyre, ndërsa ne dim se pjesëmarrësit në dhunën e ushtruar ndaj këforit, policisë dhe gazetarëve janë identifikuar dhe në shumicën e rasteve këto arrestime bëhen edhe me dijenin e oleksit dhe këforit, të cilët po ashtu i kanë identifikuar këta asfilmues. Prandaj më pritet që të ketë zhvillime kështu, po për tensionime nuk di ç'të them, sepse nuk po dihet ditë a ditës, domethënë po duhet një vetëm një moment, po duhet dhe situata po eskalon nga sekondi në sekond. E qartë. Mirë, të ndërë shumë shkëlqim për gjitha këto informacione që na përcolla. Faleminderit. Ishte kënaqësi.